Manush dhe ty, sa po knaqesh me Dibrën sot? Dëgjo, nuk e di po është, një ka gjetë telat, o në shatë, pas keni të mersh me Dibra, e këshim gjuar, të mirë, të dashur. Mira, do dalë dhe njërë nga skenari. Lodra. Të ludhev, a i mjekra, ta marim qiksarës, se thot që unë Dibrën e qaj në kërcime, mos u qoni u gota se do vide për ju. Më bënjë, mësoja saj për fundimisht që është të kërcyra Dibrane, e zonës tuaj. Dini këtu, këtu ju duhet, këtu. Unë sot, ndërtimin e kam jënë pa leje, po me leje. Kush kamera? Kamera? Me që ankua? Sot është me leje. Një numër thjesht. Nensi, ajde me Kris Dragoti të apsoj dhe kërë. Ajde. Gjela këtu, më bëni këtu. Qo, Arbele, Arbele. Thank you.
Wow. Që të ngërceja me kaj zemër, nuk e dija dheri më tani. Manush! Do Sara! Për fundimisht, fale Vina! Ndodhje e papritura! Ajo që presim që ditën një të gurës popullore. Një djalë verior kërkon Sarën të grupi! Manakun! Jo, Manush, pritani! Bravo! Dhe nga Dibra! Nga Dibra, si do ti? Një nuk! Ska maruar o koma! Do ta bëjmë në inverse, do marim atë djalin të grupi jon, me që jemi dhe në munges qunash. Okej, pra nojnë! Atere ti do të shkejt djela, jo? Se u bësa e sa ko, nuk nga kërcenin gosat! Kjo është jetë që të pretë! Që keme fatë! Ja, Sarë!